Ndërtimi i autostradës Shkublac Pombat Pezull shkaku i shpronësimit të tokave. Ky eskavator shkoi për të rafshuar këtë pjesë të malit, por u ndalua nga banorët. Banorët nuk lejojnë vazhdimin e punimeve pa u dakorduar me shtetin për çmimin e tokave. Zjelçiv Bardhi, përfarsues i banorëve të lagjes Bardhi, thotë se shteti u paguan vetëm 4 euro metër katror, ndërsa banorët kërkojnë 100 euro. Na nuk i na pajtu me çmimin që na i kanë ofru ata. Po. Çmimi ka qenë 4 euro, 4 euro e gjys, po. Kërkesa ju? Kërkesa jon ka qenë, kum deklaru edhe më herët në media, 100 euro, po tash. Burrat, metër katror, po, ata nuk, do thot nuk na kanë ofru kur far. Bardhi, i cili gjithashtu ka tokë në vendin ku duhet të ndërtohet autostrada, Shkup Blac, thot se nëse shteti nuk mund të paguaj tokat e tyre, mund të bëj edhe shkëmbim tokash. Unë kam deklaru dhe prap deklaroj se s'ka, nuk kanë lek tokë për tokë. Po, kërkoni edhe shkëmbim tokë? Po, shkëmbim tokë, shteti ka tokë sa dush. Po, mi merë 3500 metre. Të mijat, mi e 3500 shtetit. A pranojnë banorë tjerë një gjithë? Unë, personalisht unë pranoj, jo të tjerë. Kontaktuam edhe me avokatin me Fail Arslani, i cili është avokati banorëve për këtë çështje, por ai ishte në pushime dhe tha se gjatë ditës së hënë do të jetë në punë. Ndërsa Zjelçiv Bardhi thot se banorët nuk tërhiqen nga çmimi i tyre, edhe nëse ka nevojë të shkojnë deri tek gjykata e Strasburgut. Për autostradën e emisionin Klik Plus foli dhe kryetari i BD-s Ali Ahmeti. Ai tha se më nuk mund të pritet për autostradën, dhe se për 2 vite ky projekt do të përfundojë.